Reshjet e dendura të shiut kanë krijuar probleme në disa zona të vendit gjatë 24 orëve të fundit. Gjatë orëve të mbrëmjes së të hënës dhe mëngjesit në së martës, lezha shoqëruar me reshjet e dendura shiu. Si pasojë këtyre reshjeve, lagjia Beselidhja ka patur prezencë të lartë uji nga bllokimi i kanaleve të ujrave të bardha dhe të zeza, duke sjellë probleme në qarkullimin e automjeteve dhe dërgimin e fëmijëve për në shkolla. Probleme ka patur edhe në disa fshatra sa i takon ndërprerjes së energjisë elektrike. Edhe Shkodra po përballet me probleme pas rreshjeve të shiut të një natë më parë. Gjatë natës dhe në orët e para të mëngjesit, si pasojë rreshjeve të dendura, ka patur rreshtje të dherave dhe gurve në segmentin rrugor mes ura shtrenjtë në njësinë administrative të postribës. Bashkia Shkodrës përmes firmës kontraktore ka nisur punën për pastrimin e dherave e gurve, që sa më parë që rrugë të rikthehet normalitetit në qarkullim. Dëme ka patur në këtë njësi edhe në kanalin vaditës, ndërsa po bën verifikimet përkatëse për të nisur më pas edhe riparimet. Ndërsa në Bulqiz ka nisur reshjet e para të dëborës për vitin 2023, reshjet janë në lartësinë 700 metra mbi nivelin e detit, ndërsa ka edhe në afërsi të minjerave të zonës D në minjerat e Martaneshit si dhe Tërnovës. Pas ditëve me diell jo tipike të janarit, vendi ynë u përfshin nga rreshje shiu dhe dëbore. Temperaturat minimale regjistrohen në Peshkopi me 0 gradë Celsius, kurse ato maksimale 14 gradë Celsius në qytetin bregdetar të Sarandës, ndërsa në qytetet si Bajramcurri, Kukës, Peshkopi, Pugë dhe Ersek ka nisur tashmë rreshjet e dëborës.